se kam me ty me Jonida Liçkolli, Lej Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albani Radio. Po Irini Qirakon e keni ftuar në njëherë të ky program. Po, keni janë për ditë këtu. Është opinjatore. Është opinjatore. Domethënë moderatore dhe opinioni. Kur thesh pas te programet e tua. Thua ndonjëherë mi Olsa po ç'a bëre gabim? Se gabime ka gjithmonë, mendoj. Qa është një gjë që sot, për shembull, do të ndash, që thua, jo, ta kisha bërë ndryshe mbase? Nuk besoj që është mungesë modestie, them që nuk do kisha ndryshuar asgjë nga gjëja që kam bërë. Ma dje, pas një javë, pra, sot një javë, për herë të parë kam qëndruar në përputhen diçka, Edhe i thash atyre dy protagonize, më keni sfiduar karjerën. Sepse kur nuk kam censuruar asgjë, po kur ka pasur çështje etike, un jam përpjekur të jem gjithmonë të ruaj etikën profesionale, prandaj them që nuk do kisha bërë diçka ndryshe, sepse kur i bëj gjërat e mendoj disa herë. Un përpiqem ndoshta ndonjëherë të mos kem skrupuj, por kam dinjitet në gjërat që bëj. Dhe digniteti mendoj që më karakterizon si person edhe në jetën personale. Përpiqem ta ruaj shumë dinjitetin në marrëdhënie me njerëzit, në marrëdhënie me punën, në marrëdhënie me financat, me gjithçka. Dhe këtë gjë e kam bërë çdo ditë në programet që kam bërë. Pak herë mund të ketë ndodhur që s'kam pasur skrupuj, por televizioni e kërkon këtë. Nëse do të jesh i suksesshëm, mes pavitës jemi në fundit apo jo? Pak herë duhet mos i kesh skrupuj dhe javën që vjen kam censuruar një takim në përputhen. Kjo ndodh për herë të parë. Kaç çfarë ndodhi? Kaç intensive, kaç qen... shumë erotizëm edhe seks brenda. Okay. Dhe aty thash ose ndoshta jam rritur disi më shumë se në mosh, jam je bër pak më tradicionale. Ndoshta. Ose vërtet ajo nuk duhet transmetohet sepse te kalonte etikën e orarit të transmetimit të përputhen. Ndoshta ishte edhe kjo. Si jemi me minutazhin? Sa po morëm një lajm, domethënë, do t'i ftojmë këta të dy. Të flasin për takimin. Ja ku jemi sërish me Olsën për të vazhduar këtë bisedë kaq të ngrohtë. Unë thash që në fillim që Olsa, domethënë, përgjigjet dhe është kaq sinqertë intervista, sa ti kënaqesh se bën vetëm një pyetje dhe dëgjon pastaj një histori jete. Që edhe po përmbahem pak. Mos e zgjash shkrime me detaje. Se nuk kemi vajtur tek pyetjet, po ja lë Jerinit. Në dorë. Unë nuk promoncohem, jam sekrete bashkë me Olsën. Kur do bëjmë performancë, im qafsh mua mani. Wow, I'm opinionatorën për puthen. Wow! Po do të ftojmë mos kimë opinionatorja, jo, opinionatore. Po. Dëgjoj, Olsa, shpirt se s'po të shoh se po bëj kur kam ta ngrëllëk tani. Ke bër shumë emisione, autorsie, po bumi qeke për puthen dyshi. Mbaj mend atëherë, vija nga Zumba, se bëj Zumbat keqen. E shikoja me Maxim Burri. Në thoja, ah, Maxi, aty duhet më kishe mua. Paska jemi si babi im, burri. Shikoni që keni gjëra të përbashkëta. Jemi si tot anglezi connected. Knaqja! Pyetja. Si ka qënë ajo përzjedhja, ajo eksperiencë, përputhen dyshi, fama, suksesi, klikimet, shere, të gjitha. E di kush ka qenë sfida më e madhe kësaj kohe është që të ruash veten me këmbë në tokë. Dhe unë mendoj që këtë sfidë e kam te i kaluar edhe jam shumë krenare për këtë. Por pjesën tjetër pastaj ti kur fiton një audiencë kaq të shpejt edhe kaq të menjëhershme, thjesht është ky bën nuk ti nuk përpiqesh ta shijosh atë suksesin atë moment. Ti thjesht përpiqesh që të menaxhosh veten, të menaxhosh të tjerët, të menaxhosh programin, të menaxhosh veten jashtë, me raportet e tua dhe ti nuk e shijon dot shumë. Ti fillon e shijon kur bie dhe unë këtë i thoja vetes kur të bjeri vrulli, gjithë kjo vale madhe ti atëherë do fillosh ta shijosh. Unë kujtohem që në këto 3 muajt e para deri në nga shtatori deri në fillim të 10 të janarit, unë nuk lëvizja për vetë shtëpi Top Channel që është Celia qendrore në Kashar, shtëpi Top Channel fare. Dhe maksimumi në atë kohë ka qenë dhe pandemia, hanim në një darkë diku fshetas në të restorante që qendronin të hapura dhe shkonim si staf. Dhe kur kam dalë për herë të parë në janar, se më duhej për çështje probleme në shtëpi, më duhej që të përballesha me ambientet të tjera, me aeroportet, me spitalet edhe ka qenë një nuk e di që isha aq e njohur, unë nuk e di që njerëzit kërkonin të më flisnin, njerëzit më pyesin, edhe ka qenë një përballje disi e vështirë, por edhe një lloj kënaqësie. Normale. Ajo që po bëje
kishte krijuar një lloj fenomeni që ishte nuk e kisha parashikuar kurrë, edhe në ëndra nuk e kisha parë. Dhe them drejtën. Dhe më që jemi këtu tek pjesa e përballjeve të tjera, a ka jetë private një autore? Domethën, edhe a ndikon gjithçka që ndodh në jetën tënde personale po ashtu edhe në punë? Padyshim që nëse isha autore një programi që nuk do të ishte kaq që janë të muar, pra e Shqipëris Live, presupozojmë që unë do vazhdoja të bëja vetëm Shqipërin Live, që është një nga programet që kam që, nisur, që kam nisur, që edhe kam dashur dhe dua, nuk do më kishte ndikuar në jetën personale, ndërsa fakti që unë jam autore e përputhen më ndikon në jetën personale. Kjo sepse unë jam, nëse më nje, ti joni da më nje më mirë dhe se sa Leja apo Linka. Nëse më një kuptojnë që nuk jam ajo bisha që mund të dukem si autore përputhen. Jam një njeri më i thjesht, më i dashur, më i chilltër, shumë sensitive, më shumë e ndjeshme. Dhe kur më ka bërë vakishë amulur me dikëm, ka thënë, jama ja, sa nuk je kështu ti. Nuk kam më tjerë që bënë atë programin përputhen të jetë kështu. Dhe sinqerisht më kanë ndikuar. Më kanë ndikuar edhe fama që në raportet, mos e kem të thjesht të kryoj raporte, ta kem shumë të vështirë sepse para e gjykohem në këto raporte që kryoj, qoftë si një person që punon në televizion, qoftë si autore e një programi dashurie. Ka ish, po, dashurie dhe që ka thyer goxha tabu edhe besoj që kjo është. Ndërsa në aspektin, nëse po më pyet për pjesën e pjesës personale që ndikon në punë, pastaj kjo është diçka që unë njihem që jam e ftohtë në si profesioniste dhe e ndryshe si person. Sepse unë kur futem në punë harroj gjithçka që kam lënë jashtë derës së topit, e kam shprehje këtë. Por ka raste kur edhe dhe është kjo periudhë në cilën jam që më kanë ndikuar në punë, por e kam menaxhuar si duhet. Pra nuk më kishte bërë vakishë problemet jashtë, pra hallet të themi në familje, do më kishin ndikuar edhe në punë. Por gjithsesi e kam menaxhuar mendoj, sepse përputhen aktualisht është me vërtet shumë mirë. Por po, është vërtet shumë mirë. Pa dyshim që ndikon, domethënë, edhe pse kërkon ta mbash larg. Kur ke sukses, është normale që të kesh dhe sulme, besoj ke patur plot sulme. A ndikosh nga komentet negative, si menaxhon? Në fillim patjetër që ndikohesha shumë, ndikoi familja ime. Më vonë kisha shumë problem mamin, sepse ajo ishte dhe smurë dhe mesazhet çfarë thuaj për mua mund ta ndikonte, gjithçka që thuaj për mua ishte e pavërtet. Dhe duke parë që gjithçka çfarë thuaj për mua ishte e pavërtet, filloi të më bëj e zakonshme, duke ia thënë dhe vetes, edhe mamit, e cila e vuante, mund të them po ajc, pak më shumë se mua, që ky është një efekt ansor i punës që bëj. Dhe në momentin që ky është një efekt ansor i punës që bën, ti thjesht e te i kalon. Sulmet pastaj publike, ato janë shumë problematike. Unë i kam dy xhepa të hapur, i din personazhet besoj. Unë nuk marr kurrë asgjë personale, por dy xhepa i kam të hapur dhe në jetë diku do t'ja kthej këtyre personazheve të cilët më kanë sulmuar publikisht. Pra publikisht pa vërtetësisht. Dhe kjo është e shumtuar. Pastaj ka dhe biseda tavolina që bëhen mes kolegësh dhe për këtë vdes. Për këtë vdes. Edhe pse vdes, sepse kushdo që punon në Top Channel e di shumë mirë që un kam fjetur në Top dhe vazhdoj akoma të punoj fort që ishte rastësi, suksesi i saj ishte rastësi. Edhe kam dëgjuar shumë shpesh nga koleg këtë gjë, cilët nuk janë dhe shumë suksesshëm në punën që bëjnë, por gjykojnë punën edhe suksesin tim. Unë nuk kam gjykuar kur punën dhe suksesin e kolegëve. Domethënë, okay, them që këtu ja futi, po them këtu s'm pëlqen apo këtu m'pëlqen, por nuk kam gjykuar kur përpjekjet e një kolegu se e di që është rrugë e vështirë kjo e jona.